Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri së bashku me kryetarin e bashkisë së Gramshit Klodian Tace dhe deputetin Besiana Jazi kanë inspektuar punimet për rehabilitimin e plotë të rrugës Mehmet Bajrami në lagjën Sporti 2 në Gramsh. Me një fond prej 9.9 milion lekësh, bashkia Gramsh është kujdesur që kjo rrugë të ketë të gjitha kushtet duke e pajisur me sistem ndriçimi si edhe me mure mbajtëse. Kryebashkiaku theksoi se investimet të tilla do të shtrihen në të gjithë bashkinë Gramsh. Prej ditës kanë filluar punimet ku Këshilli Bashkiak ka akorduar një fond prej 9.9 milion lek, ku do kemi përfshirë investim asfaltimin, mure mbajtëse, ndriçimin e kësaj pjese të qytetit e cila po bën kohë pa patur një infrastrukturë, ashtu siç kemi premtuar rilindjen urbane në pashtrim në çdo periferi të qytetit. Ndërkohë, deputeti Ajazi përgëzoi punën e bërë nga bashkia dhe tha se nga kjo rrugë janë të shumë qytetarët që përfitojnë. Një investim shumë i mirë i bashkisë Gramsh. Mua më vjen mirë që jemi në këtë ditë të inspektimit fillimit punimeve, sepse bashkë me kryetarin e bashkisë Klodin ja u kemi premtuar kohë më parë banorëve të kësaj lagje. Sot është realitet fillimi i punimeve, do të jetë një rrugë model lagje, shoqëruar me gjithë komponentët që i takojnë një rrugë. Sigurisht do të përfshin një zonë të gjerë dhe një numër popullsie të madh. Investimet të tilla i shërbejnë qytetit, takzojnë qytetarët e kësaj lagje. Gjiknuri theksoi se ky investim ishte premtuar qytetarëve dhe tani është bërë realitet. Llafi dhënë, premtimi mbajtur. Këto janë socialistët. Takzoni. Investimet në qytetin e Gramshit nuk kanë munguar gjatë këtij mandati, kryesisht me ndërhyrjet në infrastrukturë, duke ndikuar drejt për drejt në përmirësimin e jetës së banorëve.